prej orës 7, ditë të mbarë, në 7 ditë, zgjohu një orë më herët, e jeto një orë më shumë, ditë të mbarë. Mirë, atër, ora është 94 minuta, është pikërisht momenti, duke të cikosh edhe ora të mamë tani, për dalë jashtë nga studio. Po ku do të shkojmë dhe ku do t'jemi? Atër, shikojmë se ku është Rami që të ne ta përshëndesim këtë mëngjes, në rubrikën tonë njerëzit e mëngjeseve. Pra. Shqy që do ta përshëndesim e të na zbuloj diçka më shumë pikërisht se në cilin vend ndodhet të mëngjes. Po, e shikojmë tash për Ramin. Mirëmëngjes Rami, të përshëndesim. Përshëndetje. Mirëmëngjes në studio, Ori dhe Roni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të dëgjuesve. Sot si gjithmonë ndodhemi në Tiranë. Vendin nuk kam një dëshirë të veçantë ta zbuloj sepse dua ta lë surprizë. Atë do e zbulojmë me të ftuarën tonë. Njerëzit kanë dëshira të shumta, një nga dëshirat është edhe udhëtimi, por për të udhëtuar duhet kohë dhe para. Në qovë se njerëzit kanë kohën, ato mund të shfrytëzojnë fare mirë dhe mund të shfrytëzojnë edhe fundjavën që të bëjnë udhëtime të shkurtra. Një nga personat që bën udhëtime të shumta është Alona Eltari, e ftuara jonë sot. Mirëmëngjes Alona. Mirëmëngjes Rami. Mirëmëngjes edhe Orit dhe Ronit në studio. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Që jam në mjetë kolegësh, le të themi. Alona, në fakt, është punon në RTSH, është koordinatorin në RTSH Muzik, por ne kemi ftuar në cilësinë e blogeres, pasi ajo udhëton shumë dhe poston shumë foto dhe video në faqen e saj në Instagram. Çfarë të shtyn të udhëtosh, Alona? Është kënaqësi shpirtërore. Më pëlqen shumë udhëtimet. Që e vogël, familja ime më ka edukuar me udhëtimet. Kam udhëtuar dhe kam parë pothuajse të gjithë Shqipërinë dhe e vazhdoj ta bëj këtë gjë sepse është një gjë që të plotson, të mbush shpirtërisht, shikon vende të reja, qetësohesh, natyra është shumë, domethënse për njeriu, njeriu nuk bën dot pa natyrën dhe më pëlqen shumë ta bëj këtë gjë. Me që undalit e pjesa e natyrës, unë do doja të dija, cilën nga pjesët preferon ti më tepër, natyrën apo vendet urbane në momentin që ti udhëton? Më shumë natyrën, po edhe vendet urbane, qytetet të ndryshme të Europës, të botës, i kam parë, sepse kanë kulturë, kanë muzee shumë të bukura, kanë arkitekturën e qyteteve, tepër të veçantë, kështu që i shikoj të dyja, por ajo që bëjmë më shpesh është udhëtimet në natyrë, që i bëj pothuajse çdo fundjavë. Deti apo mali? Kush pëlqen më tepër? Një pyetje shumë gjithmonë ngelet nuk di të them, nuk i ndaj dot të dyja sepse tani në verë gjithmonë është deti, por unë mundohem të kombinoj të dyja. Edhe mali me atë freskinë, me ajrin e pastër, me natyrën, lloje të ndryshme bimësh edhe pemësh, ka atë kënaqësinë e vet. Por ne shqiptarët kemi mësuar që verën e kemi gjithmonë detë dhe pasi unë jam edhe nga Vlora, nuk i ndaj do të dyja, se Vlora ka dhe detin dhe malin. Gjithsesi, duhet ta pranojmë që ekziston e i stereotipi që kush është rritur pranë detit, kërkon malin, kush është rritur pranë malit, kërkon detin. Po, po, edhe kjo është, që ndronë. Cili është vendi i fundi që ke vizituar? Po, fundjavën e kaluar isha në liçenin e Farkës, shkova me dy shoqet e mia me biçikletë. Bëm një gjë ndryshe, një fundjavë shumë e këndshme, sepse tani duke qenë se jemi dhe në stinën e pranverës dhe të verës, është gëxha gjelbrim, shumë zoj, shumë lule, shumë flutura, është një moment shumë i bukur për të qenë pranë natyrës. Duke ditur që ke vizituar shumë vende dhe ndërkohë në studio, po shfaqen planet të vendeve që ti ke vizituar, vendet ku ti ke qenë, ke udhëtuar, cili është vendi që të kalon më shumë mbresa? Janë shumë, me thënë drejtën, nuk ndaj dot. Më pëlqen Roma, për shembull, është ka të magjinë vet në arkitekturë, në histori. Në Romë, nga do që kthesh, si majtë, si djathës, gjithmonë do kesh skulptura, do kesh pamjet bukra të qytetit, ata vit për vit, jo vit për vit, le të themi, kohë mbas kohë, perandor pas perandori, kanë ndërtuar gjërat veçanta dhe ti gjithmonë ke se çfarë të shikosh dhe ke se me çfarë të informohesh. Mbetet India, mbetet Kina, një kulturë komplet ndryshe, plus edhe gatimet e tyre janë ndryshe nga Europa, ajo atmosfera tyre është komplet një gjë tjetër, bot tjetër.
Madje unë kur kam vajtur në Indi, pasi mbërrita, fola me burin tim i thash hello from the other side, se është vërtet bot komplet ndryshe. Faleminderit që u tregove kaq e sinqert me këto emocione që shpërndave. E shoh që flet me shumë pasion për vendet që ke vizituar jashtë, por a ke një vend të caktuar që e do shumë këtu në Shqipëri? Në Shqipëri është Thethi, që unë shkoj çdo vit. Thethi është një fshat turistik jashtëzakonisht shumë i bukur dhe më shumë është i vizituar nga të huajt sa nga shqiptarët. Është një fshat me kulla karakteristike, qindra vjeçare, me një arkitekturë shumë të veçantë dhe me një natyrë mbreslënëse. Thethi ka të gjitha, ka edhe ujvarat vogla, ka edhe syrin e kaltër, ka vaskat me ujë që janë shumë të veçanta, ka shtëpitë karakteristike, ka ushqimin e veriut shumë të mirë, ajrin e pastër dhe rrethohet nga male me një pamje shumë shumë mbreslënëse. Është një ndër vendet që unë vizitoj çdo vit edhe më pëlqen shumë. Gjithashtu më pëlqen edhe Dobërdoli. Dobërdoli është një tjetër vend malor në veri të Shqipërisë, në të cilin ka shumë stane, ka kuaj, janë ato lëndinat me kuaj. Është tipike nga ato pamjet që shikon në internet, për shembull kuaj nëpër lëndina, dhe është një vërtet një pamje që të ngel në mendje dhe një emocion që ti merr nga vendet malore. Pastaj qytete ngelet Berati, Gjirokastra, më pëlqen shumë, janë qytete shumë të veçanta me arkitekturë qindra veçare, të cilat kanë histori, kanë mbarti në vetvete vlera dhe janë shumë tërheqëse. Do të thënë ti shkon atje dhe kënaqesh, kanë ato rrugicat me kaldrëm të veçanta, shtëpit karakteristike, veshjet e tyre tradicionale shumë bukura. Është një, do të thënë janë vende që mund të shkosh një fundjavë dhe gjithë javën e haron lodhjen, punën, gjithçka sepse mbushesh. Është vërtet që Gjirokastra dhe Berati kanë një arkitekturë shumë të veçantë, ama vlen të thuhet se vendet si Thethi dhe Dobërdoli kanë një natyrë të pastër edhe është ai ajri që na tërheq, sidomos ne që jemi këtu në Tiranë dhe duam që të shmangemi trafikut, të shmangemi ajrit në thonjza të ndotur. Dhe ndërtesave. Po, ke planifikuar një udhtim të radhës? E kam planifikuar, po do shikoj se si do jetë edhe moti, pasi këto ditë ka qenë dhe pak shi, dhe moti shpeshherë nuk të jep mundësi që ti të vizitosh çdo lloj vendi që do. Për shembull, në mal, nëse gjatë gjithë javës është shi, mund të të qelloj që përveç baltës, për shembull, që mund të kesh, mund të hasësh gjatë rrugës, mund të fillosh shi, mund të ketë edhe mjegull. Dhe kjo e bën udhtimin të pamundur, pasi dihet që mali ka kushte të pa i ka do me thënë të ndryshuesh, me ka mod të ndryshueshëm dhe ti nuk mund të adish as njëherë nëse do arrish në maj apo jo. Pavarësisht planit që bën, pavarësisht e itinerarit që ti paka shumë e ke përcaktuar dhe me orare, por kjo nuk është gjithmonë në dorën tënde, kështu që ngele, do me thënë për të parë dhe për... Pra këtu ngelimi tek pjesa, mjafton ideja, pas taj realizim. Roni, Ori, nuk e din që fëse kemi ndonjë pyetje nga studio? Jo, unë një pyetje kisha në fakt, me qënë se, do me thënë, duke lëvizur andej këtej në për vëndet ndryshme, po qofë në bastet në shtetet të ndryshme, në një fjallë të huaj, ka mësua nga vëndet ku shkon, apo thjesht me anglishtën për isi shkomunikon? Fjallë të huaj, mësua në thjesht për të bërë pak më familjar me njerëzit dhe me vëndin ku ti shkon, po jo se më kanë hyrë në punë më vonë basi unë jam këthyër në Shqipëri. Kam suar, normalisht mëson nga një fjalë, mëson nga një gjëkë, shu sa për të përshtatër, le themi. Për të përshtatër, e kuptem. Për shumë një ndi në një fjalë, manë mund? Nga i ndia? Po, një ndi kanë këtë tika-tika, që lëvisin kokën. Që do të fa? Kanë namaste, që është përshëndetit dhe thuet namaste. Më kujtojnë dhe një tjetër të një. Mirë. E, kuptojnë ka shumë. Sigur në thoi edhe ditë të mbarë dhe ishte shumë bukur, por nese, nuk...
A, jo, këtë nuk e di, më falni, nuk e di, t'ja u them në Shqipë. Do s'ta të mësoj në hëtime të mbarë, emision të mbarë. Jam e bindur që do t'a mësoj në vazhdim, do t'a kemi në vigjim. Faleminderit. Alona, kam një kurështi, të paktën nga sa u dhëton, me sa të njojmë, kemi ndjekur dhe blogun. Pori. Ajo që farë më bunë për shtypje është, a mund të mësoj në do një loj sporti nga këto u dhëtimet, ose diçka që... Me që se eksplorohet e ty, shkon në det, shkon në malë, artësit kanë edhe disa lojët e sporteve, ti ke arritur të praktikosh, ose pse jo, ta përcjellësh e tek të tjerët? Sporti që unë bëj zakonisht të quhet hiking, ose eci në natyrë, dhe, po, plus që unë lëviz edhe me biçiklet, por veçanërisht kam provuar për shembull climbing, që është kacavjerja, po që është e vështirë të duhet shumë kohë për të arritur, pasi përveç se duhet të kesh muskujt këmbëve për të mbajtur trupin, peshën e trupit, duhet të kesh të forcuara shumë mirë muskujt e krave. Dhe kjo të duhet një kohë shumë e gjatë që të merresh me aktivitet sportiv, veçanërisht në palestër, që të arrish të krijosh muskujt për kacavjerje. Dhe kam provuar, por nuk ja kam dalë mirë, kështu që kam hequr dorë, dhe zakonisht unë bëj vrap dhe ecje në natyrë. Shumë mirë. Bukur shumë. Bukur. Mirë. Atëherë, Rami, ne pak nga pak jemi dhe në minutat e fundit komunikimit tonë, pas pak do të vijë hapësira sportive, kështu që ne të falenderojmë dhe të përshëndesim shumë. Ju përshëndesim. Natyrisht bashkë me të ftuarën e këtij mëngjesi dhe presim urimin tuaj tani. Shumë faleminderit, përfitojmë nga rasti që të ftojmë edhe Alonën të bëjë mbylljen tradicionale tashmë të kësaj rubrike. Do uroj ditë të mbarë për ju në studio dhe për të gjithë ata që na ndjekin. Faleminderit që ishe me ne, Alona. Faleminderit, Rami, për ftesën. Unë në radhë parë uroj që të gjithë të kenë mundësi dhe të lëvizin në natyrë, sepse lëvizja është jetë. Pa lëvizje, sa do që përpiqemi, sa do dhe me thëmë me punë që të meremi, prapë është shumë e nevëshme, minimumi ecja në ditë. Dhe do t'ju ftoja shumë edhe ty Ori dhe Ronin që një fundjavë të bëhemi bashkë dhe të shkojmë në një vend. Qoftë edhe këtu rrotull Tiranës, pasi Tirana ka vende shumë të bukura turistike dhe që nuk janë shumë shpenzim dhe që nuk janë shumë largë. Së bashku me statin. Dhe gjithashtu ju uroj ditë të mbarë, juve dhe teleshikuesve të RTS2. Faleminderit shumë, përshëndesim dhe faleminderit, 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 mishë në ndoshët dhe bashkë do të rishqemi në lidhjet të tjera direkta. Ditë të mbarë, ditë të mbarë. Prej orës 7, ditë të mbarë, në 7 ditë, zgjohu një orë më herët, e jeton një orë më shumë, ditë të mbarë.